Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. O, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. O, je mirëmbrëma dhe juve, je zbukuru, je zbukuru. Ka dhe do që atje, mirëmbrëma. A, mirëmbrëma që u zbukuru tash. Edhe. E, mërë na e, mërë na e. Seriozisht je zbukuru. A po thu? Po, para 3-4 dite, ati që më theshin këshia. Çka ka Naim Abazi? Çka po ndodh me Naim Abazin? Ha. Çka ka zogu që po qanë? Kalan shpi, kalan vatane. E, Kalan mërë motra Naim. e vlazni, e ka ardhur gurbetlie. Çfarë gurbetlie, unë në ven isha. Shkoj Miria në Amerikë me kërku Republikë. Shkoj Miria në New York, rroha Naimit t'ja fshi lot. Më po, atë kom thonë. Edhe bijat ko ishin. E, ko, ishin s'është Miria veç lora këtë. Para mendoj Naim, atë kom thonë që gruja është shtylla e shtëpisë. Edhe, Që si ka hi në shtëpi. ha, Ata letat si ti kanë gjithë flamuri. po. S'ka nevojë me prek. Ja, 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 Veç ja. Miria se të themra. Si led. Veç ta bëm, pap, pap, pap. Dhezën vetë letat, o, po. Krejt u dheza. Po, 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 dhezën, marrë, ngoj, ngoj. E, marrë, na Se për një me, kur kthehet gruja në shpe, edhe në kerr bre kur të hen, tjetër atmosferë krijohet. Gati ta kum rregullu rimën kur kthehet gruja e shtëpisë apo shtylla e shtëpisë. A, E gëzimi va, va. kojshisë. Jo! Gom, gom, se kur kthehet gruja në shpe, se kur të hen në kerr, diqysh, tjetër atmosferë krijohet. Po, dhe po. Që ka hi gruja em në kerr? O, zë çfarë atmosferë më ka dhuru. Po, Ja a? nisi. Qa po vjen era parfum? Ha? Ha? Jemi tash është. I cili është ju, këtë shjalla kotin ngrohtë. Në rrek, rrek, rrek. Që ky shek, thaj kujnë është? Ha? Ky juti është ndarë se me ke pas harru, Ha. e kum lonë qëtu, me mu vrona e kun ka qafa në herë, e ly, pse me të ngarku ty E me pse dhënë ku bash vro? ka qafa, çfarë ekspozim? Unë na e, Ah. të punu ta Po, po bje njeri qafa me në punë shumë vro. ekspozohet fort. Vrotën a e njeri, pse me Qa- ngarku grun me qa dhënë, ashtu? e ke grith, se ke grith, e ke vro. Tak, tak. Që, që të kongë, pse pengon? Ha. Ta është këngëtari për kënën, sa here ke ngu, mos je me këtë kongë për dikën tjetër të menu? Ha! A, bam, luna, po! Edhe tjetra në em, që më ka kollë, krejt, a di që më tha. Pse tha s'po më këshyrë mu në kerë, po për këshyrë që ata gënitën? Sa është ty të kam kerë, ato mos me këshyrë me shkelë, po! Të drejtë e kam unë, Po, dhe, po, sigurisht. Edhe, Naim, s'mu tash përtheva. Tash gru ngëm, kur po fuel tjellë, sikur e qika në bonkë. Ha. I njëjti presion, sikur me thirr bonka, sikur me fuel gruja. A i njëjti është, ha? I njëjti presion. Pse? Së në dërej di qysh banka kur të më thirr. A, A, një ditë jim koni ku pos do mësafer të shtëpia, edhe më thirri banka. Alo, Mërzita, më falni ki 21 ditë vunes për me pagu këste. Thash, oj mutër, a ki mundësi me hek sa këzën pigues? Se s'po të marrë vesh që ai të thonë. A ti që më tha? O, më u shkoll jam, po na kanë thonë me të luzonin, se po na shohin. Kushtrimi i Po, BPB-s. po na shohin. A, s'muj, ta zash do t'ikëm të mësafer, s'po muj me shosh, tash. Nuk e leo. Jo! Pa, na e po, ti porët e tua, thash, mi ke dhonë, mi ke dhonë porët e bonkës, o zotni. Që? Po, në mena em, jeta u bu e shtrejshëm. Seriozisht, Ja, këstet. shtrejt është, po. Po, dhe më ndë, më mlomit të maturës, Ha? mlomit të maturës, qika fustoni 150 euro. Fustoni do 150 euro, ja lash 150 euro. Ha, tash në ta blen, qika është kujtim e sene, 65 euro do lesh, po, po, mi Ha. përzi. 30 euro Po si ashtu i fijet si agonita. Ja, e Max Station si ka Veç pas, si ka pas 60, të tha, veta. jo 120. A, Po, a? E, po 60 e pas ka marrë. 30 euro tha grimin. Ha? Mu bënë 200 e euro. Oho, ho. Edhe shkoj mram, jo kur i mram, ja kur u kthyt nesrit. I shun mëngjes, qika menon për babën. Po. Bab tha pe merr fustanin, shko kthem atë e qika ku e ku marr. Thash jo babit, ruj atë fustan, nipa vmesave ju tregon çfarë fustani të mirë ke ble për mramjet maturës. Ah. A di që më tha? O babë tha, dësh me shku me kësy, tha, se me qira, ku marrë 150 euro. O, babë, 150 euro fustani me qira për mramjet maturës. Unë e 30 euro e marrë gëllë 700 euro në ta kardillojni, 24 euro, vër, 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 gru pa rrime to. Jo, bo, 30 euro, 300 euro. Edhe, Në qatë nervoz, na jemi hypa kerrit, tu shku me kthy fustonin, polici çdo rrugë. Ha? Tha, zotni nalu, u nala, tha, ke hi n'dritë portokallt. Ja. Ja, thash, vllau, një me hi n't'kaltërtën, portokallt nuk ko. Jo, tha, kena shet, semafori, tha, i ka tri drita, e ka, tha, gjelbërtën, t'verdhën, t'kuqën. E ti ke hi, tha, në portokalltën. A ti në të kaltërtën të nej? Unë i thash të kaltërtën, ty pse të kaltërtën po thënë krejt. Aha! Jo, tha, zotni, tha, kur të përzihet e kuqja dhe e verdha bashk, tha, buhet e, përgat, e portokallt, është për mu pregadit, jo me hi. Në rregull, thash, zotni, shyqyr që keni shtrëngu ligjin, shkrum etiketën veç doni me shtrëngu ligjin edhe përputhje. Ha? Seriozisht? Pse përputhje? Vjen pa poki para semaforit me femën. Po? Ai ka ronë dashni, kjo ka ronë pore. Jo! Ua, bo! Seriozisht, ai u ronë dashni, kjo në pore para semaforit. Mua, mua, mua. Unë e preqa për mas, tyt, tyt, tyt. Edhe që ata do të mi dënua, Bob. Do të mi dënu dhe ata se Për që ata, zrezna e. për që ata të ka thonë gruja. Po, për që ata Që po s'po bëhet m'kqyr mu, po kolon. po kqyra nenaj. E, na jem, e ti aty shkova në shpi. Kur jem hi në shpi, e, kum gjetë shtyllën e shpis, nonën në shpi. Ha. A i thysave në ballë të gjë. A, dha, dha, e te puthi nonën të dy faqet, mm, puth me një faqe, mm, puth me një faqe. Baba e shkon të më këqyrë. Ha. Oh, puth e birë, tha puth e se e ki nonë. Po qa mi putha unë e që e kom gru. Mu bënë 200 e sa euro. Oho, ho. Edhe shkoj mram, jo kur i mram, ja kur u kthyt nesrit. I shqun mëngjes, qika menon për babën. Po. Bab tha pe merr fustanin, shko kthem atë e qika ku e ku marr. Thash jo babit, ruj atë fustan, nipav mesav ju tregon çfarë fustani të mirë ke ble për mramjet maturës. A di që më tha? O babë, tha, dëshme shku me kthy, tha, se me qira, ku marrë 150 euro. O, babë, 150 euro fustani me qira për mramjet maturës. Unë 30 euro e marrë gëllë 700 euro në ta kardilloni, 24 euro, vër, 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 gru pa rrime to. Jo, bo, 30 euro, 300 euro. Edhe, në qatë nervoz, na jemi hypa kerrit, tu shku me kthy fustonin, polici çdo rrugë. Ha? Tha, zotni nalu, u nala, tha, ke hi n'dritë portokallt. Ja. Ja, thash, vllau, një me hi n't'kaltërtën, portokallt nuk ko. Jo, tha, kena shet, semafori, tha, i ka tri drita, e ka, tha, gjelbërtën, t'verdhën, t'kuqën. E ti ke hi, tha, në portokalltën. A ti në të kaltërtën të nej? Unë i thash të kaltërtën, ty pse të kaltërtën po thënë krejt. Aha! Jo, tha, zotni, tha, kur të përzihet e kuqja dhe e verdha bashk, tha, buhet e, përgat, e portokallt, është për mu pregadit, jo me hi. Në rregull, thash, zotni, shyqyr që keni shtrëngu ligjin, shkrum etiketën veç doni me shtrëngu ligjin edhe përputhje. Ha? Seriozisht? Pse përputhje? Vjen pa poki para semaforit me femën. Po? Ai ka ronë dashni, kjo ka ronë pore. Jo. Ua, bo! Seriozisht, ai u ronë dashni, kjo në pore para semaforit. Mua, mua, mua. Unë e preqa për mas, tyt, tyt, tyt. Edhe që ata do të mi dënua, Bob. Do të mi dënu dhe ata se Për që ata, zrezna e. për që ata të ka thonë gruja. Po, për që ata Se po s'po bëhet m'kqyr mu, po kolon. po kqyra nenaj. E, na jem, e ti aty shkova në shpi. Kur jem hi në shpi, e, kum gjetë shtyllën e shpis, nonën në shpi. Ha. A i thysave në ballë të gjë. A, dha, dha, e te puthi nonën të dy faqet, mm, puth me një faqe, mm, puth me një faqe. Baba e shkon të më këqyrë. Ha. Oh, puth e birë, tha puth e se e ki nonë. Po qa mi putha unë e që e kom gru.